Tani Monsiar Kimit. Bjen ky krosim drejt zonës nga ana Armentashi, topi që nuk largohet siç duhet. Mbetet aty rasti tani. Goditja dhe 2-0, 2-0 Ballkani. Është Lumbard Delova që thot: "Mjaft më, kjo fitore do të jetë jona." Minuta 81 të duelit, një gol shumë të rëndësishëm e gjenë skuadra Mysafire. Nuk pati çfarë të bënte këtu Ari Domblaca, e ngathët mbrojtja Gjilanit. Ja shohim edhe një herë tjetër momentin e goditjes së Delovës.